التابعين صلى الله عليه وسلم كبتوه منافقين 13 خامة مدينة هذا كان في دومي كالكوفالي هذا ما أرسلتو سسكا ما في اسم كتلوت هذا كان شكو شم ثوة شكا كان شن ديكو فنبي شتاوة دلت أتا شكا كان شن منافقين نو كا كان كرسو غنيش رانا مي بوين أرسلتو هذا كان رايت يامي صلى الله عليه وسلم فيامي صلى الله عليه وسلم هاوتس اكا برانو بالدين من التميان dhe ka kërku falje për ta të ka Allahu Zëvëgjen. Mirë pa Allahu Zëvëgjen i ka thëmë, istagfir lehum, au le të istagfir lehum, in të istagfir lehum, së bëjnë e marratën, feleja këfir Allahu lehum. Ka thëmë, kërko falje për ta, ose mos kërko. Edhe nëse kërkom falje për ta, 70 herë, lutësht e ka Allahu, me janë falë këtë gabim, këtë gjina, feleja këfir Allahu lehum. Së kam janë falë Allahu Zëvëgjen këtë gjina, sepse janë munafikim, janë traftar, janë rënca, janë genjeshar. Dhe më thënë, ja kanë gëmë dalu me Allah Zëvëgjën e mesa më kërku falje. Kur ka shku kabin me Malik radi Allah në bërë, dy shoket e ti, cilët kanë qenë sinqer, kanë kërku falje për mesa, kanë kërku falje për mesa, mirë për nuk e kanë rajt, ja kanë këtërgu realitetin. Kjo është gjendja aty një që janë sadikim, që janë drejt, janë besnik, nuk e rajt, nuk e rajt një tjetën, e posa shërshën këtë rajt, në këtë rast, nuk e kanë rajt për mesa, sallallahu alaihi wasallam. Thët kapi me Malik radi Allah në mërë. Thët, si kur të kisha desh me geny për janë e salësëm ku mund. Për arsysën ka dëshu për Allah vazë vë gjeni një cici. Ajo, thët, është që kër e këmë bëtë gjidar, kër e këmë pëllëmizu një njeri, nuk ka mund kur me më gallinu, me mund. Se i ka dhënë Allah vazë vë gjeni diturin, ka dhënë gjuh, ka dhënë oratorin. Mirë për thët, e këmë pasë, më thënë, jëmë këmë një sinqer dhe këmë tërgu vërtetën për atë që ka këndohë. Atëherë për jamej e salësëm, ju ka thënë shkëmi. Asë nuk ju ka thënë njëni të falën. Asë shysh asë tek. Mirë po, me një herë, e ka morë një qëndrim shumë të rëtë në dajtyne. Një qëndrim shumë të rëtë që ka ata që s'kanë dije për këtë dinë të latë a zëvëgjen, dhe se praktikohet në këtë kohë, këtë qëndrim, me një herë thëjë, që ka në ta musliman? Që ka bo për jamej e salësëm? Masë dije që ka jamej e salësëm njeri me një qëfë të ndaj kryesave, njeri shumë i butë. Allah a zëvëgjen e ka cilësu me cilësi rahim, i butë njëri në sheshëm dhe njërë, edhe latif i butë në i umetit e vetë. Qa ka bo për mesës në këtë rrasë? I ka bo hijgjërat, i ka bojkotu, edhe i ka urnu krejt muslimat me bojkotu, edhe krejt muslimat e kanë marë parasysh porosin e për mesësëm, edhe i kanë bojkotu. Asë nuk ju kanë folë, asë nuk ju kanë dhënë selam, asë nuk ju kanë thy selamin, asë nuk ju kanë dimu, asë nuk ju kanë bozjarët, asë kur gjoheqë. Ata njerëz ju konë bojkotu. Më thonë, s'kam pas kur parë, më thonë, lirë në musliman. I ka dohë selam musliman, musliman s'ja kanë ty. Êshtë ku ka me mëmeri, kredi Allah, më thotë, kur i më hinë gjami, më këmë të falë, i këmë dohë selam për jamej, sa sëmë thotë, e këshërsh atë, o mundesha me vrejt, api di vrejt, busë të vrejt, a më në këtë selam. Thotë që këtë mi, rahim o Allah, thotë, asë që ja ka këtë selam. Për shfar arsye, për shkak në katit që e kanë nohë, edhe i kanë bohë hijret, i kanë bojkotu. Kjo është një për metodave që ka përdoret për me eduku dikon me botërbije, për ndini në Allah, për botërbije në islam. Kur ajtë bon gjina në bon mëkate, në më thonë, hijreti nuk ka vetëm 3 dit, 4 dit, 5 dit, po mëj ka me konë dhe ma shumë, sa dhëtë e shofin tash. Thët i ka bëjkotu, për jamej e sasëm të muslimën 40 dit, në fillim. Të një ka shtu dhe 10 dit tjera, krej ka ndodhë 50 dit, s'ka folë kush me ta. Asë mi o këtu selam, asë mi jakë selam. Asë mi bozjare, sahabi këta dhe këta sahabi. Njerës që ka kanë prezentu lufta, njerës që ka marë pjesën të la lufta, për shumë në qifti kabe me mali kredi Allah nuk kanë prezentu vetëm në hodë dhe që pëndime. Po në gjitha lufta ka prezentu me preashtin të luftës e bedrin, që ka zumë arsujë në fillim dersin, dhe luftës e të bukën. Në më thonë, ka qenë një njeri që ka luftu rrugën Allah të zërgjën me të dërguarin e ti, sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, përshka këni gjinohin që ka bon, për jamej sa me ka mor një shendrin, me i bon, me i dhënë mësim atyne, edhe me i dhënë mësim mjetit që dihin pas ti, dhe në ditën gjukimit. Atëherë, përveç që ka bëjkutu, ju ka thonë, e ka shumë një njeri, ju ka thonë, i dërgu mi Allah të zërgjën, ju porosi që mund da, vlagu pigrave që u janë. Kabir me Malik këtë Allah në ka thonë që ati personi a ka parosit me bosh kërëzim të lak, apo vetën më nda, dhe më thonë, mësë me flenë në shtarë,
ka thon pejgamberi sa sa mundo do thon jo mi bota la jo mi divorc mi bosh kur divorc shkolizet mir po mos me fet bash kta kan mujt me fet bash es vija vetë kush i ka kshyr mir po frikën që ka pas dhe Allah të zonjën edhe respektin që ka pas dhe fjalë pejgamberi sa sa me një herë ndo me përjashtim Hilal ibn Umeyja ka shku gruja vet on ku te pejgamberi sa sa dhe ka thon O dhe rrungë Allahu burri më shumë i lodhër, i më shumë, që më thonë, ka pas muje, amal i më shërri. Këta njerës e kam praktiku këtë prasi për amë e sësat, edhe pëse kanë qenë vetëmi. Jo, si kur disa njerës, pasa qërisht, musliman të kërë sotit, si si të janë vetëmi, jenë dhequ, laj u bërgu në bilja e jazër o gjepë, nuk mërziten për Allah e jazër o gjepë, nuk mërziten për amë e sësat, Nuk më zitën që në të i bërë gjina kryusit të tyre. Mirë po vazhdojnë me gjina, e së thonë, jenë dhe të misë më shë kërkër. O njeri nuk këtë të pa Allah, nuk këtë të pa njeri, po të të pa Allah, ja zëvëgjen, kjo është dhe mërë, se nëse nuk të e prahë, është para Allah, ja zëvëgjen, edhe bërë në fratin sirë, në shëfë, atërë që ka do, që ka ka hajë për i tëjë, mirë po këta njerës, edhe përse kanë qenë shpia të veta, të ndatë i grave të mje. Dhe më thonë, nuk kanë nejtë në shtatë, kurse shpi, bashkë shpi. Vetëm, vetëm, me respektu urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot një ditë për ditë, thot ku ndalën pazarë, tret. Thot ka ardhë një njeri, një pëtejnë. Dhe më thonë ka qenë për ehlul kitabit, që ka qenë Gasan, ka ona e Shamit, Sirijës, Palestinës, e dhe të mërë. Thot dhe ku ka ardhë një letër, dhe ka thirë me Zotë Mal, në tret, me një dullë një alekabi për Malik. Kush në tregon që kosh kabi për Malik? E dhul kitabi ka në arë, ka bët i gjaret me dine. Dhe më thënë, mesin ty në dhe kë. Dhe më thënë, ka qenë ti që ty në pokët. Dhe po këka me një shërën. Ka bi me mali, ka djallar, më thëtë, me njeri këmë përgjigjë, këmë thënë, onë jam, se ka qenë prezentë të ty. Thëtë, këmë qenë ti atyri që këmë të kuptu dhe gjurë tjera. Ka qenë një gjurë. Atër të të këmarë dhe këmë lezu letër. Dhe që ka me pana tjetër. Ashtë për mbrejti të Gasan. Dhe më thënë, për ehlul kitabit, Për kryshtarëve, që e ka shku një letër dhe ka shku disa fjallë. Një sprovë, dhe më thëmë pa kur për dyshimit një sprovë për bëja mejë, për këtë përsan për Allah të zërgjët. Thëtë, kemi ndëgju që shokët Muhammedi ka bojkotu, është ka bo një gjatë, o distancu, edhe këtë muslimant në më thone ka marrë një të një qëndrim dhe tje. Kështu që të afrojmë gjiva, shqinsi, eja të këne, se ne nuk flonë ty pa krah, pa strejt, më të marim për kraje. Thot ka bëjmë mali, kërët e Allah, më thot, se e këmë lezu, thot, këtë mesaj, thot e këmë vrejt, se kjo është një sprovë për meje, për i Allah të zërgjën për mu. Thot i ndarë dhe këmë ndu, qëfar sprovë. Pa dyshim që kjo është një sprovë shumë e modhe, se më smi folë për janë e sasën, e më smi folë kërë kërë sahabëve, me koni i bëjkotu, Allah e kërë shumë shqirë O alla thalatet i ladhina khulifu Dhe ata të rët Cilet e kundështuan dhe më thonë Nuk u përgjigjen fesës në të ljufë Thët hatta i dhe dakat Alejhim ul ardu bima rohubet Thët është në mbushtu tokë Adhe pëse ka gjësit ma vëtë Wa dakat alejhim em fosohum Thët dhe kanë di Në ngushtin vëtë vetën e tyne Thët wa dhannu En la me gjëa min Allahi ila i lejhi Je suis en train de faire des choses.